Qeveria ka vendosur 3.5 milion euro për 15 bashkitë e prekura nga zjarret që përfshin vendin gjatë verës së vitit 2025. Bashkia Krujë do të marrë shumën më të madhe, rreth 146 milion lek, ndjekur nga Gramshi me 87 milion lek. Ministri i Bujqësisë tha se në disa bashki kishin fonde të mbartura që do të përdoren për kompensimin e banorëve, duke mundësuar përfitimin e plotë të dëmshpërblimeve. Janë 3.5 milion euro që janë disbursuar të gjitha bashkive të prekura nga zjarret. Kemi dhe bashki të cilat kishin detyrime të mbartura për të kompensuar banorët e tyre, siç është rasti i Krujës, edhe ajo bashki ka gjetur financimin nga qeveria dhe praktikisht mund të kompensohen të gjithë banorët. Përveç dëmshpërblimeve, për banesat dhe stallat, qeveria planifikon të përfshijë edhe sektorin e bujqësisë me një paketë të dedikuar. Dhe Ministria e Bujqësisë, Ministria e Financave, sipas angazhimit që ka marrë qeveria, do bëjnë një paketë të dedikuar për këtë pjesë. Verën e shkuar, zjarret shkatruan mbi 59.000 hektar pyje. Sipas të dhënave të sistemit evropian për zjarret në pyje, ministri njofton gjithashtu planet për ripyllëzim, duke përdorur teknologjinë dronësh për të mbuluar sipërfaqe më të madhe dhe për të rikuperuar masën pyjore të shkatruar.